Pra, ka patur një përpjekje për një institucionalizim anti-amerikan. Pse jo, edhe në Shqipëri. Edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. Kurti ka boj, duke mos goditur tezën e komit kosovar, duke menduar se të bëjë një shtet pastër kosovar, të idatorve që të kësaj teze, që Kurti nuk e goditi, por që janë mbështetës të tij. Kurti ka boj edhe me veprimet që i përmendëm pak më sipër. Tani ka një veprim jo unik të kryeministit Kurti, kryetarit të kuvendit Konjufska dhe të presidentes Kosovës Osmani. Osmani është me bashkë. Se ka dhe dalim në gjithë Kurti dhe Konjufsës? Pa, diskutim, Konjufsës ta zbajmë draft ne. Ose së prenojmë draft, nëse e ki parë deklaratat e ti të prera, kanë qenë, kanë qenë kontradiktore, pra nuk ka patur një mendim unik as të atyre që janë qeveri dhe nuk kanë kërkuar mendime dhe të opozitës. Kështu që dal nga dal, tani ata që e mbanin flamurin e patriotizmit, nacionalizmit dhe shpesh herë qëndrën, mbanin qëndrim kundër nesh, du të kuptoj një qa që së mund të përkëthehet levizjet ndërkombëtare në konsum të brendshëm për të majtur kauzësin, për të përfituar përzjedhet pra kushme, apo edhe të kushme. Po, po, ajo që po shohim Azgan është se po përsëriten këto vizitat e Escobarit, po kemi të njëjtat deklarata, kemi domosdoshmë deklarata të qarta dhe të prera, bile domosdoshmë herë, domosdoshmë qenë herës tjetër ka qenë edhe më i prerë zoti Escobar. Po, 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 kështu ka ndodhur edhe në Shqipëri. Edhe kryeministri Rama, samitin e Bashkimit Evropian, samitin e Ballkanit Perëndimor, samitin e Ukrainës i përdori për konsum të brendshëm politik. Ato nuk janë mbështetje reale për qeverinë, në bashkëpunime me qeveritë përkatëse, por në mbështetje për Amerikanët e kanë thënë prerës, janë mbështetje për popullin e Kosovës. Nëse shohim urimin që ka bërë presidenti Biden për Kosovën, thotë përshëndes popullin e Kosovës. Në asnjë rast nuk thotë përshëndes kryeministin Kurti. Unë kam gjë personale me Kurtin dhe me askënd. Por mo me dhimbje të Kosovës zotëri. Sepse unë vjen nga Malësia e Gjakovës, që ka një kontribut të jashtëzakonshëm historik dhe quhet Malësia e Gjakovës, Malësia e Dardanisë ose Malësia Dardane. Dhe për disa shekuj ka kontribut të jashtëzakonshëm që nga Beslidhja e Lezhës me pjesëmarrjen e Pjetër Shpanit, princit të Gashit dhe Lek Dukagjinit me të katërt bit dhe Lek Dukagjinit me Tjatin dhe me Gjaxhajnë e ti, dhe gjerët pasaj të lidhja shqiptarë, të Pjetër Bogdanin e kërëngritet në 1690, të lidhja shqiptarë për Izrenit, me Mitë Sokolin e Libërn, edhe së të gjyshin tim shpanë gjithë qërë hakle, kam 4 dëshmorë të dheut në luftrat për lirë i pavarësit Kosovës, dhe me dhëmë shpirti për Kosovën, që që kam të drejten jo për paternalizëm, sepse shpesherë politika shqiptarë, dhe konkretisht, do më thënë, Shqipëria e ka përdorë si paternalizëm çështjen e Kosovës dhe çështjen kombëtare. Kurse unë, si përfaqësuesi i Partisë Demokratike, shpreh qendrimin e Partisë Demokratike, ne kërkojmë bashkëpunim të ndërsjellët dhe të funksionojmë si një ansambël me një platformë të qartë bashkëpunimi me të gjithë leadershipin shqiptar politik në trojet etnike të kombit shqiptar me orientim euroatlantik. Kundër Rusisë, pro Evropës, pro Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra prandaj kam të drejtën të shpresh shqetësimet e mia edhe si nga Malësia Gjakovës, edhe si politikan i Partisë Demokratike dhe si njëri që kam kontribut personal, familjar dhe të fisit tim në luftat për liri e pavarësi dhe në luftën e fundit për çlirimin e Kosovës. 20,000 kosovar janë prit vëllezër motër nga Kosova. Në vitin 1998, pa ardhur në 1999, kur është operacioni patkoj i Slobodan Miloševićit, me ndihmën e bashkisë Tropojës, që ja të ishë në pozicionin nënkryetarit bashkisë, dhe të popullit të Tropojës. Pa asnjë ndihmë nga qeveria e tashme. Ky është problemi, pra, shqetësimi, sepse shqetësimi i Kosovës është shqetësimi i gjithë shqiptarëve. Dhe qëndrimi më adekuat ka qenë kryetarit të Partisë Demokratike të Shqipërisë, Lulzim Bashës dhe i zotit Ramush Ardinaj, të cilët kanë kërkuar andërsimin e shpejt në NATO, në Këshillin e Evropës. Së pari në Këshillin e Evropës, pastaj në NATO. Dhe kam parë disa analistë dje që deklaronin se Kurti e dha token Deçanit dhe përfitoi andërsimin në Këshillin e Evropës. Nuk është pazar ajo. Kur është në 22 mars, më duket, 22 mars është si datë. Kam përshtypjen, do më meret një përgjigje në lidhje me atë, po
duhet edhe ta konfirmojmë këtë. Po Azgan ajo lidhje, që lidhje me kë? Jo lidhje me antarësimin në Kije, në Këshillin e Evropës. Po pra do të jetë këtë ditë do të jetë një përgjigje. Tani të kthehemi te kisha Deçanit. Jo, do flasim për kishën e Deçanit para se të shkojmë aty. Jemi po përballemi çdo ditë, domethënë me të njëjtën situatë, me të njëjtën shpejtësi të realizimit të objektivave të le të themi të perëndimit në Kosovë. Kemi një përpjekje për ta, domethënë, ulur shpejtësinë e zhvillimeve dhe për ta çuar situatën mbase pas zgjedhjeve në BE, pas zgjedhjeve në SBA dhe pas zgjedhjeve në Kosovë. Po sa po i thash atë? Problemi, jo, po kjo, domethënë, është problematike për shkak se ajo është e pafalshme për